Komisioni Hetimor për Inceneratorët ka rinisur sot ndedhjen për shqyrtimin dhe miratimin e planit të hetimit. Në fjalën e saj, kryetarja e Komisionit Jerida Tabaku u shpreh se të gjithë anëtarët e komisionit kanë marrë planin e hetimit, i cili fillon që ditën e nesërme dhe përfundon më 25 shkurt. Dëshmitarët të cilët do të thriten javën e fundit të Komisionit Hetimor nga data 21 deri në 23 shkurt janë Edi Rama, Arben Ametaj, Damian Gjiknuri, Erion Veliaj, Angela Gaçi. Javën e ardhshme 14 deri në 18 do të thriten Alqi Blako, Erion Veliaj, Emiriana Sako, Mirel Mërtiri, Ariola Kodra, Odian Zoto, Stella Gugallia dhe Armando Subashi.